Tek lojë ti me dal nga live me çato 3000 veta të vinë ke unë edhe të mbyllni këtë Mirë, TikTokun do ta bëj live-in e kështu, ta kam dhënë live-in avionin do ta gjuj. Në qoftë se hupja do gjuj dy aviona apo një? E dal nga live-i. Jo, vetëm din nga live-i, nuk do avion hiç edhe hajde një krejt Audienca. Se s'tu se ke bo për audiencë se ke ndru fen, legen. Ka zha, e kam bë për krejt, çat menojsh ti. Tani mbyllë audiencën e të vish krejt ke Mojësia, prit prit. Ta bëjmë kështu herë. Do mbyllish live-in me çato 3000 vet edhe do ngjojmë Me muzikë rëp shumë. shtëpie, me rëp shtëpie, po hupa kam për ta mbyll. Halal i ke audiencën. Po inshallah. Pasha Allahun po. Mos ba mu Allahun po, po pasha kishe tash, mos ta bë kot. Po kisha ta theft qafën ty edhe kush. Dhe ty sot thash mu jo inshallah larg qo. Okej. Hajde pra. A e kokutër. Ka bë vjen Allahu në çuna me dal prej live ti mbyllin krejt TikTokun do i fusim mas që kësaj vetëm ila li ila la do knaqnë ashtu. As du mbloj namaz si gjë. Po 500 pikë s'ka nevoj maki. E do i heshim krejt prej bixhozit, krejt audiencën edhe krejt shamet do i heshim, do ka dësht Allahu ka mi hesh krejt këta qafirat. I hesh vet. Edhe këta, o ka me e bo rëp shit njeri e me dal mu lot, o nuk i ma ashtu. Edhe shita. Edhe shta ka me dal me e ba mu lot. Edhe shit njeri, po. Edhe shta mu lot. S'ka gjanë qonë, edhe po humbëm nuk ka gjanë. Tek loja dy lojsh, tek loja dy Kosovart, Kosovart janë më të mirë. Jo hong shata, jo bof shata. A tek loja dy lojër, a tek loja dy loj. A, ba, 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 ba. O, Allah, venja dorën, a ka shqit djali, masha. O, men, o, men, venja dorën. Ka shqit, o, zot. Ruja, venja dorën, pak sa gjinaf. A, ka shqit mecë. A, ba, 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 ba. A kena tek loja dy loja, o fire. Po mos O, mleni mos fire. kam ja shajt këtë ndjeksat me gjithë ta. A, ku mi isha ndjeksat? Jo ndjeksat mi, ty nuk ta ma bytha, pasha Allah unë mi isha. Ti nuk isha në fire. Pasha familjen, ti nuk isha ndjeksat e mi. Po ti isha nërse, e, njëri kesh që spret, po ka me të vra zoti i ditër. Ore, ke më hutu mër, po të bjet fikt mër, po qetësor merr në ujë qetësor rrish aty. Ujë lup, po qetësor, po qetësor të thashin bishta si je 30 vjeç, 33. Po qetësor o fikur. Po qetësor se ka me tra të fik në lef mër, jo për mu bëj sa dushër. Se shan ti, ne na pastrohet e keqja. Më ka thënë hoxha sot në mëngjes, që una po të shanë qëta, pastrohet e keqja, tha, o Mojsi, po sha Allahun, tha hoxha në mëngjes. Kështu tha në telefon. Le të fitoje që una të knaqet, s'ka që. Ka thënë hoxha, bo, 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 bo. Ka thënë hoxha që una, le qëta të shajnë, tha, i tha Mojsia je budalla, ban edhe kishte drejtë. Tha le të shajnë. Që dish? A, ba, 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 o, zot, ba, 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 o, zot, ba, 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 kry, amanet, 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 po, po. O Max, faleminderit atë, faleminderit, faleminderit, faleminderit o grënd, faleminderit shumë, amanet, venja dorë. E, a do me dhënë numrin e të kalej me hoxhën e të bash muhabet një një javë, pasha Allahun. A do me të lënë? A do me të lënë me hoxhën që të kalosh, komunikosh i javë dit, shive çfarë ndryshimi do kesh, pasha familjen. Ja kërkoj unë hoxhës se të flasi me ty një javë të kthehesh në rrugën e Zotit. A ke dëshirë, faj? A ke dëshirë? A ke dëshirë të flasish me hoxhën një javë që të se ushtrunin e të komunikosh me njerëz mirë? A ke dëshirë? A fajër? A ke dëshirë? Tani e çuna do vija i Mesuri, o Mesur hape live-in, do veje muzik nëna i, është si hoxhi, la li, la la, kena për të knasha çuna, ashtu kam nalë edhe makinë, kam edhe 3 orë e gjysë rrugë. Të po shumë një orë e gjys do knaqna, vetëm muzikë, i la li la la kena për të knaq, këta le të shahen në qona, le të kafërdisen qafirat. Jo, jo, foto, foto me sur, foto që tani, s'ka gja, foto, a e më bërë foto. Si jam rrugës edhe unë. Foto se vinë njerëz bolla me sur djali, kënon ai me suri, edhe inshallah ja marrim edhe të na vinë edhe audienca këtyne, e të shofin njerëz, e t'ju qetësohet truni, edhe O Allah, ruja dorën qëti djaljer, ruja se na ka shtit djaljer, 2 metra djaljer, a gjenefer, o Allah, ruja dorën, amanet, amanet, o Allah, ruja dorën, o Allah, ruja dorën, na fitoj lojën, s'ka gja, o bo, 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 bo. Hajde faje, pasha Allahun hajde. Hajde, hajde. A pasha Allahun hajde se fitova unë. Hajde më burrë në gjendje i gjithësore lutje. Hajde më burrë mos e ba djeli keq. Pa ec më bë, jo, jo një loj. Pasha familje një loj ke thënë. Jo, jo, ke thënë një loj, ke thënë një loj. O, si na të në e të thënë, nuk e ditë ka i gzani. O, nuk në gjosh, ore, nuk në gjosh. Nuk në gjosh, pastro telefonin, s'në gjosh. A gjon tani? E, A pash gjosh? Allahun më bura ke, pash familjen vetëm hajde që Pa shallon 1-0, po e mora kam e dojë, kam po bjen Allahun. Hajde. Hajde. O çuna, mos pa leni si lojë më, po pa shkon familja, s'po Pash ngjon. familjen dil më burr, pash familjen. Po na që ta be më lojmë. burr ja shif shamotrën pjell me gjithë TikTok më burr. Se s'ta bëj beze e zotin, po hupa të dal. O Barca, pa pse më qytesh parë kundra më burr. Ti më ke respektu më Po mirë më burr, gjujnë kush doje. O hapa me sur, o me sur, veni bë, ga, bani gatat mikrofonat, ato a kryt popi, 5000 veta kanë marrë shtu, kena për në gjuhë muzikë, kena për të knash. 5000 veta. Hapa me sur live-in. Bravo, rri këto me sur ti. Rri këto mos ik, rri këto se të fus direkt, sa të marroj loja, 5 minuta mos ik o me sur, a ne ke bo gati mikrofonat, do knoje me suri nga Kosova quna, i la li la la kena për ta tërbu live-in, edhe kanë mu tërbu qafirat, pasha familjen, kanë mu tërbu. Kishin ba dhe do mema quna, më kishin vesh me rroba kështu arabe, e të më shasha, një s'ka gja, ka thënë hoxha, mos bje preu Mojsi, edhe do ta ngjejmë hoxhën. Ka marrë hoxha i orë në telefon, E më ka bo, mot më ka bo. E kena dhe hoxhën, e kena këto ato na po. Ashtu na po edhe, ka drejt edhe hoxha më ka bo, mot më ka bo. Është edhe hoxha, e ashtu na po tani. Po sha familjen e Fran Lala. Kena mu knaq e Fran Lala. E di që je prej Mirdite o Fran Lala, do jeni mërzit, po me ju njerëz të mirë s'kam gjë, këta njerëz të këqij bëjnë ç'a duan o vëlla. E jo, nuk ja hap zanin unë Visi, pse t'ja hap zanin unë atij? Njerëzit duan me qetësu këtu, nuk duan me ngju fajrin tu u tall. Fajri. Pse t'ja hap zanin? Zanin shkon gjeja ne o Vis, djali, këtu nuk duan me ngju njerëzit, qështu gjanash. Në rregull, në rregull, a? Po ti shaje mër gifterat mër, ato sha veten e vetër, ore çuna. Po këta gifterat o çuna që janë këtej, se këta kështu janë mësuar. Po ti shaj, ore çuna, po si po të shaje mër. Po të shaje mër, i dit, i dit, krejt kam i pagu vet, ju s'ju bën gjë, ju jeni krejt për smari. Se me qenë ka ky lek e kam unë, po keni ju. Po kështu jam mësu këta me intriga, nuk jam mësu me njerëzit. Po ti sh... ju ju kërkojnë ndjes kush është o sha, çuna ça të bëjmë. Po doli ka bo bin Allahun, aman fjalën e Allahut, po se majt edhe Allahun, atëherë të shofi punën e vetët zi. Po hyn aman live me ta, edhe Allahu mi shërroft syt, po nuk e majti. Kash, ka bo bin Allahun në çuna, edhe shifni ju shtë, nëse nuk e man, e kash, a e ka bo bi. Po erdhi mirë, nuk erdhi, Nuk bëhet me zor të vëllai. Nuk bëhet me zor. Tash është ofendojnë o vëllai. Nuk nuk s'kena hi mu vra këto çuna, edhe mu pre. Tash që të punë bëjnë, janë mësu me çdo lloj stilesh. Unë jam t'ju thënë, rrini në rrë, të nuk do. E të bëjnë ça do në vëllai. Çka kam i bën? Shi si e ka, i kanë plas do martër, nuk ndihet mirë djali huajër. Çka ka djali? E shoh çka ka djali. E shef nuk dihet mirë, e kanë e kanë e kanë e kanë bë djalin e huaj thu sa është kufomër, gjithë ky djalë. Po se shef veten pasyrë ky vëllai. Shi si ja bo. Shi si i shkryn privat.